Let's go. Come on. Dy orë larg Manhattanit, në një shtëpi të vogël në Bregdet, jeton një nga pasardhësit e ish-presidentit Thomas Jefferson. Unë jam stërnipi i qashti Thomas Jefferson-it, thot Lucian K. Truscott. A i nuk dëshiron të përmend shpesh faktin se është i lidhur me njën nga themeluesit e Amerikës. A i është mësuar të mos flasë për këtë. Unë kthehesha në shtëpi dhe thosha, ne po studiojmë Thomas Jeffersonin dhe historinë amerikane, dhe nëna ime më thoshte, mos e ngrini dorën për të thënë se jeni stërnipi Thomas Jeffersonit, sepse nuk jeni më i mirë se fëmijët e tjerë në atë klasë, thot zoti Truscott. Por, lidhja e tij me presidentin e tretë të Shteteve të Bashkuara pati rëndësi ku një komision në zyrën e kryebashkiakut diskutoi për heqjen e statujës së Thomas Jeffersonit nga Bashkia e New Yorkut. Anëtarët e komisionit folën me zotin Truscott disa herë gjatë debatit të tyre. Pas një diskutimi të gjatë, ata vendosën që statuja t'i huazohej për një periudhë afatgjatë Shoqatës Historike të New Yorkut, ku fillimisht do të vendoset në korridor dhe më pas do të zhvendoset në sallën e leximit. Statuja originale prej bronzi ndodhet në Washington. Të dy statujat i bleu dhe i adhuroi qeverisë Uriah Phillips Levy, një oficer hebre pronar i pasurive të patumshme, investitor dhe filantrop, si mirënjohje për mbështetjen që Thomas Jefferson i ka dhënë lirisë së fesë. Dy dekada më parë fillimisht u ngrit pyetja nëse ishte etike të mbaje statuja e Jeffersonit përpara Bashkisë së New Yorkut. Kur ishim fëmijë, nuk na mësuan kurrë se Thomas Jefferson ishte një pronar skllevërish dhe nëse vizitoni Monticello-n, shtëpinë e tij, nuk dëgjoj asnjëherë fjala skllav. Lucian Truscott i kalon të gjitha pushimet e tij në Monticello, prona familjare e Thomas Jeffersonit, por për zotin Truscott ajo është thjesht një rezidencë verore. Kur isha fëmijë i vogël, në fakt u hodha në shtratin e Thomas Jeffersonit, thot ai. Në vitin 2020, zoti Truscott bëri një shkrim për gazetën The New York Times, duke sugjeruar që një hero tjetër kombëtar të vendosej në memorialin e Thomas Jeffersonit në Washington. Ai shprehu mendimin se vendi duhet të nderonte dikë që ka praktikuar gjatë jetës atë që thoshte, në vend që të shkruante se të gjithë njerëzit kanë lindur të barabartë dhe të mos i zbatonte ato fjalë. We have to have our whole history told. Duhet të rrëfejmë të gjithë historinë tonë, jo vetëm pjesët e mira të saj, jo vetëm pjesët për figurat e famshme. Kjo është arsyeja pse unë sugjerova heqjen e statujës së Thomas Jeffersonit në Washington, ose zhvendosjen e saj diku tjetër. Nuk e sugjerova këtë sepse unë nuk e respektoj atë, unë e respektoj atë, tha ai. Në Bashkinë e New Yorkut pati mendime të ndryshme për këtë, por shumica votoi për heqjen e statujës nga shkallët e bashkisë. Zoti Truscott e mbështeti vendimin dhe ai vuri në dukje se Thomas Jeffersoni nuk ka patur ndonjë lidhje as me qytetin e New Yorkut dhe as me bashkinë e tij. Statuja do të zhvendoset në Shoqatën Historike të New Yorkut në prill. They didn't have birth certificates.